Hadi hadi mi? Sa ke firma këto? Menuva mërë që parti, ku e këmë ditën e? E qysh, a lë kanë ardha? Jo, jo edhe shumë. Që onë e qiri? Orë marë njerë, o bu dollë. Ka mund dollë. Hej, hej, hej! Shkaj të lip t'i këto? Se shka më lip të zë? Unë e këm posë marë të, të ke posë në shku të dollë. Jo, për e mundë cili të një shërë. Dove, dove, hajtë vërë përshkër. Shë, shë, shë. Shë, shë, shë. Shë, shë, shë. Shë, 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 Kena me njësitu që gjithë gosë, kamera ka më vendosë për shambull që gjithë dikore, vendosë për qatë të adhën, edhe kena me njësitu fast motion, që me ka dhu adhën gjithë video që kena me bo për vitri ose që se sen e, dhe në fund kam kun shumë interesant. Hajde më rekzua, hajde më rekzua në i këtu, hajde. Rekzua, rekzua, si shabon. Rekzua. Rekzua. Rekzua.